të zërrejës. Tash jemi në një proces, po them, ku për përgjegjësi morale s'mund të flasim ndaj në këtë qeveri, sepse ka ndodhur edhe Mas njerën, s'ka pasur përgjegjësi morale në ndonjë qeveri, zotë Selmani. Shive, përgjegjësi morale, kur e them unë, them edhe në rastin kur ka pas vendime për shkeljet kushtetutës, dhe së paku është që dikush të merë përgjegjësi për atë punë. Kjo qeveri 4 herë ka shkelë kushtetutën. 4 herë qeveria Kurti 1 dhe qeveria Kurti 2. Është pallë me gjykim të gjykatës kushtetuese si shkelës e kushtetutës. Herën e parë, dy herë ka shpallë antikushtetuese për shkak vendimeve që i ka marrë në kohën e pandemisë, kur ishte në kondicion me LDK. Dy herë të tjera, po, dy herë të tjera, një ka të bëjë me vendimin e kuvendit për shkarkimin kolektiv të bordit të Këshillit të Pavarë Mbikëqyrës, që në fakt ka qenë shumica parlamentare e me lëvizjen vetëvendosje, dhe fundit ka qenë vendimi, them, shkeljes e kushtetutës Ministrja e Arsimit. Ademadje për të shku edhe në absurditetin e llojit vetë, që po them, kjo mund ndodhë në Korenë e Veriut, por në Kosovë, për që ndodhë në Kosovë, unë kur s'ka mund të imaginoj. Ministrja, jo që nuk merë kurajo në politike dhe njerëzore, të jep dorëheqje që të largohet nga posti për thonë që në rregull, kam vlerësu dhe mendu që po bëjnë një vendim të mirë, pas kam shkel kushtetutën, dhe unë si e tillë, s'mund të rri. E aq më pak në një institucion i cili ka karakter të draftimit politikave arsimore edukative. Çka bën Ministria e Arsimit? I dërgon letër gjykatës kushtetuese dhe i thotë, "Mi dërgo provat se si kjo ardhi te vendimtari." Po them, kjo është skandaloze, dhe si ka kalu aq lehtë në këtë shoqëni, kjo është problem themelor, po... Po e mblon, shumë diskutime, e mblon skandali, skandali, në themi.